të marrëdhënia e Adheut me Antonellën. Kjo e fundit i kap një SMS në telefonin e tij. Adheu dhe Antonella patën takimin e tyre të dytë këtë ditë sotme. Gjithçka mes tyre nisi shumë mbar, mjaft mirë me skena romantike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por më pas, Antonella dhe Adheu nuk nguruan të flisnin për fantazitë seksuale që kanë patur me njëri tjetrin. Gjatë takimit, ata gatuan, por në fund mjaftoi një mesazh i ardhur në celularin e Adheut të prishte gjithë këtë magji. Teksa Adheu largua, Antonella vuri re një mesazh për Adheun ku shkruhej: "Më mungon, shoqëruar me një zemër të kuqe." Menjëherë pas këtij mesazhi ai vendosi të largohej nga takimi e përlotur pasi Adheu shpreh se ia kishte dërguar një person që është shumë i rëndësishëm për të. Donsa Adheu përpoq ta rikthente, ajo nuk e bëri këtë gjë, duke u shprehur e ofenduar që Adheu mori mesazh nga dikush tjetër ndërkohë që ishte në takim me të. Mirëpo gjithë kjo situatë, Adheu e sqaroi në studio. Ai tha se mesazhin ia kishte dërguar nëna e tij dhe madje vërtetoi këtë gjë, duke treguar celularin përpara kamerave. Antonella e pranoi, por nuk u shpreh 100% e bindur për vërtetësinë e fjalëve të Adheut. Megjithatë, në fund të emisionit ajo tha se kishte egzageruar me reagimin e saj në takim, dhe ai kërkoi Adheut një kërcim. Ndërsa në fund të emisionit ajo zgjodhi sa i mirin për takimin e javës së ardhshme.